Të është për i ftoftë këtu. Me kanë jeton këtu? Me burra me djalë. Me burrin e me djalë. Sa paguni qira? 200 euro. 200 euro. Qysh po jetoni këtu? Po do e vetë qëtu ka pak sa me hongër me pije. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Vushtrrisë. Kemi ardhur me e vizitu një familje tre anëtarëshe. Po shkojmë na pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë. Edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes, si je, a je mirë, qa po ban, si po kalon, kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emën? Fikrije Rustemi. Fikrije Rustemi. Po. Sa vjeç je, Fikrije? 43. 43. Me kanë jeton këtu? Me burra me djalë. Me burrin e me djalë. Burri, ku është burri? Vëllai, qështu pe thirrën ke me punu, jo druaj, jo diçka qështu, po është më punë në zap. A s'ka punë të rregullta? Ty be jo kështu të rregull haloja, se edhe s'po mund se është supi në zap. Ky njëri ka thonë ja shu s'po mund me apa. Pse, a me qira jeni këto? Po, me qira. Sa paguni qira? 200 euro. 200 euro. A ki djalë a çikë? Djalë. Djalë, sa vjet i ka? 10. 10. A është tu shku në shkollë, po? Po, është në klasë. Klasën e 5. Ku keni jetu më herët? Që sa jeni këtu tu jetu? Që një vjet jena këtu tu jetu. Që një vjet. Ku jeni kon më herët? Tani në atë banesat e bota, ne. Jena kon një banesë, po Banesë. u do me ja lshu ati se i vyke banesa. E marrë të djalin, tha po mi në banesa. Në shtëpi a keni pas në herë shtëpi t'juën? Atje në Rezdec, e ka e kunati, po do me ja lshu. A me kunatin jeni kon bashkë? Po, se ai të ke du mu martu edhe s'ka ven atë për me maru shtëpi edhe tokë kështu s'ka. Se me pas tokë kështu shumë bo diçka. Po tokë jo. Qysh po jetoni këtu? Po do e vetë kështu ka pak sa me hongër me pi, po puna kështu burri ka pak, po është puna që është smut kështu për noza tash. Po, a keni ba naj kërkesë në komunë me ndihmu? Mirë, vëllai, do po do të edhe djalin kështu më kujdes për to. Kjo e i plotëson kushtet me jetu kjo pa shtëpi? Jo se kjo është i këti, edhe kjo po thot më marrë shumë. Po, më nej mena, i plotëson kushtet, a është me jetu, a është në rregull në Jo, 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 këta është e një banjë është ka gjatë se keqe. Që një vjet po thujeni këto, a? Po. A keni bo në komunë naj kërkesë me ndihmu a diçka? Naj kërkesë për shtëpi a për... Mama të burri par vjet. Ka folë me të Feret Idrizi, ka thonë jo, ma se s'ki tokë, s'më i bëj kurgjë. Kështu apo vjen ai kush me ndihmu na dikush një çel derën a? Ti bëj, jo. Që të burri ka pak sa po punoj se jo për kush. Dru, a keni bo për dimër? Vëllai, alo jo. Alo jo. Sa të që të që për dukën ja. Se dhe jo. Po. Zoti ju ndihmoftë. Shpenzime apo keni shumë, apo moni mi përcaku këtu, me rryme me këtu. Se që dy muj rryme analog, tash bile kaloj rryme me këput, në janë në kanë këput. Po kënire e pagujtje që i shpis. Po. Tare, që tash apet duhet për njerë më s'po kena. A kjo po thët me liru këto, a? Shpinë, për kur ju ka thonë? Dhe tash i kupton dhe gjojna diçka. Zgjidhje, a? S'po mundëm një herë, atë për herë kështu. Dhe i bojna diçka. Po. Jo do të marrë shumë asë ma pak, s'po ma paguni. S'po ta tjetër zgjidhje, është ti thirri ju, edhe Po, djali, apo mëson djali? Vëllai ka pak edhe kjo. Në klasën e pesta? Po. Shkollën e Lekë Kelmendi është, po ka qetë se edhe shumë. Po do të më qumë në shkollë. Po, a, në Zoti një muzo. A mund që ta me e qelë? Faleminderit. Qëto janë 300 euro, i keni prej mërgimtarëve janë. Faleminderit. Edhe me hangër me pije kemi ble. Shpërblej Zoti. Amin, krejtve, inshallah. Inshallah, ka me dalë dikush e mi ndihmu me emër të Zotit. Faleminderit. A dhe numrin e telefonit përmensh? Po dhe ma se vetë e pa marrë. Okej, ajtë se e kam edhe në qëto. E japun e numrin. Pa merak. Po, 049 529 456. Hin mrena pa kallzoja gjendjen qysh është. E, p'i afroj ushqimet të ndëri këtu. Që, që, sabuni, që rina që Po të ti mirit janë këtu, qatë krevat motra ma ka ble për djallë, sa me flejt atë. Që të është një dhomë, ku jam këtu dhe të sime. Po dhe frigorifer është i këtij mirit, se në s'kemi, por që që të banja. Është po se në ke. Që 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 është për i ftarë këtë. Që të shpozi, në ka shpozi që të. Dhe maqina, krejt këto sene të mirit, nëse s'kena pos në kurgjë këto. Që kjo është rrugë e fjetës, edhe kjo regat që të të kam e këtij mirit është, që të ju që të flejna to, më ka jepë një këshikët të, që kuzhinë që të i shkon kërë në orë, kjo kuzhinë, këtu të pija janë të mirit, krejt të mirit, pina janë.